Sot diskutohet këtu për buxhetin e vitit 2022. Ky ishte buxheti i vjedhjes së 122 miliard lekve nga këta që qëndrojnë, që nxinë prapa shpinësime dhe varësit e tyre. Nuk është kjo një shifër që del nga opozita, kjo është një shifër që del nga institucioni zyrtar kushtetues i këtij vendi. Keni vjedhur 122 miliard lek. Keni vjedhur 30% më shumë se të gjitha rrogat që miren në Republikën e Shqipërisë. Keni vjedhur më shumë se të gjitha pensionet, edhe kjo në 9 muaj, më falni të korrigjoj, nuk është për gjithë vitin, është vetëm 9 muajt e parë të vitit 2022. Keni vjedhur më shumë se të gjitha pensionet në Shqipëri të marrë së bashku. Keni vjedhur sepse nga 20 tendera sekret që janë zhvilluar në 8 vite, nga viti 2005 në vitin 2013, keni zhvilluar 280 tendera sekrete për të vjedhur. Ku janë këto hajdutët që ikin nga mrapa mëjzojnë, më thuj pak, pse s'kanë kurajo të rinë, po kanë fringa, pse s'kanë kurajo të rinë, po kanë fringa vjedhjet e tyre, do t'ja u plas të gjitha këtu në parlament, dhe dilti këtu ma mirë mbroj atërë. Kush i vjedh këto? Kush ndërton rrugën me 24 milion euro kilometrin? Cili e bën këte? Kush shet energjin me 40 euro dhe rishet me 150 euro?